Një ditë pas vdekjes së 12 vjeçarit Kristian Marku, i cili humbi jetën në rënoja të një ndërtese të prishur në lagjen Skënderbeg të Shkodrës, fqinjët dhe të afërmit e viktimës kanë bërë fajtore kryesore bashkinë e qytetit. Sipas tyre, pas prishjes së ndërtimeve pa leje, duhet të merreshin masa të menjëhershme për pastrimin e inerteve të mbetura. Luigj Marku, xhaxha i fëmijës i ardhur nga Italia për të marrë pjesë në ceremoninë mortore të 12 vjeçarit, tregon se familja e të vllajit jeton në gjendje të mirëruar. Këtë ka prish bashkia, se nëse e ka prish këtë pronari vet, atë aty nuk ka prish pronari. Faktin e prishë pastroje ose lënë në kamp, që mos tinë vrasë fëmia. Boll kemi vujt, një jetë. A të hypni edhe në shtëpi, ju çojnë edhe në shtëpi se çfarë gjendet ka në shtëpi. Në lidhje me ngjarjen ka reaguar edhe bashkia Shkodër me anë të një deklaratë të përshtyp, ku kjo e fundit nuk e pranon se objekti në fjalë është prishur nga inspektoriati ndërtimor i bashkisë. Ndërkohë policia ka shpallur në kërkim personin që mendohet se ka shëmbur këtë ndërtesë. E megjithatë edhe këto objekte të tjera të shembura një javë më parë nga bashkia kanë mbetur njësoj të papastruara.